Një ditë pas shpërtimit në portës të Fierit është arrestuar pronari pikës së gazit. Ai akuzohet për shkelje të rregullave në punë. Policia e Fierit ka arrestuar pronarin e shpërndarjes së gazit ku ndodhi shpërtimi. 62-vjeçari akuzohet për shkelje të rregullave të sigurisë në punë. Shpërtimi fuqishëm në portës mendohet se ka ardhur si pasojë e tej nxehjes së elektromotorit. Ky i fundit shërben për vënje në punë të pompës që përcjell gazin nga depozitat me gaz në autobot. Nga shpërthimi nuk pati të lënduar, por u dëmtuan banesat dhe bizneset për rreth zonës, ku ndodhen depozitat me gaz. Shpërthimi u dëgjua deri në qytetin e Fierit. Fillimisht, zjarri ra në sistemin e shpërndarjes. Pas 30 minutash, ndodhi shpërthimi në një nga depozitat. Situata u menaxhua nga vetpunonjësit e stacionit të gazit. Zjarrfiksit u njoftuan pasi ndodhi shpërthimi, çka lë të paqartë nëse incidenti do ishte shmangur po të lejohej ndërhyrja e zjarrfikësve.